Vetëm pak ditë pas miratimit në parlament të kodit të ri zgjedhor me konsensus, ekspertët e fushës vërejnë sërish mangësinë në ligjin e ri të zgjedhjeve. Dy ish kryetarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kristaq Kume dhe Ilirian Celibashi, theksojnë se kodi i ri përsëri ka probleme dhe se zgjedhjet me këtë kod do të varen vetëm nga politika dhe nga sjellja e saj. I vështuan të qëndronin të njëjtit parim, sipas të cilit është ndërtuar administrata zgjedhore dhe në kodin aktual. Parimit të përfaqësimit politik. Dhe ajo që ka ndryshuar në rast e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në draft amendamentin e përgatitur nga Komisioni Parlamentar është vetëm krijimi mundësive dhe ndërtimi filtrave më shumë se sa ato që ka parashikonte kodi më parshëm. Procedurat e mëtejshme në Komisionin e Ligjeve dhe deri në votimin në Parlament, naturisht janë procedurat të cilat në telbin e tyre nuk ndryshojnë nga ato të parashikuar në kodin e mëparshëm. Në fund fare pra, zgjidhja në parim betet e njëjtë. Rruga që kërkohet të ndiqet për të realizuar dakordësi sa më të madhe në atë produkt të pritur që do të votohet me votat e majorancës, tjetë më efektive, më e mirë. I të njëtit mendim me Zotin Kume ishte dhe Ilirian Celibashi që u shpreh se përmirësime ka patur me antë ndryshimeve të bëra, por në thelb sistemi zgjedhor mbetet i influencueshëm nga politika. Ne në fakt nuk ishim përpara një reforme të mirëfillt zgjedhore, por ishim përpara disa ndryshimeve të kodit zgjedhor, të kërkuara këto më së pari nga misioni ndërkombëtar i vëzhgimit të zgjedhjeve, kryesisht nga misioni i OSB Odirit. Me sa duket nga pikpamja politike Partia Socialiste e Shqipërisë në veçanti dhe në përgjithësi opozita shqiptare arriti që të përmbush disa nga qëllimet e saj politike në lidhje me ndryshimet e kërkuara të kodit zgjedhor, kryesisht ato të cilat kanë të bëjnë me ndryshimin e përbërjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deri diku dhe me mënyrën e ndërtimit të këtij institucioni, apo me transparencë, me pasjen e transparencë më të madhe në procesin përgatitjes së listës së zgjedhësve, apo me rritjen e mundësive për një akses më të madh në administrimin e procesit zgjedhor dhe në dokumentacionin zgjedhor. Por sikur se thash edhe në fillim të përgjigjesime, nuk është se ishte një reformë zgjedhore, ishim thjesht përpara disa ndryshimeve të kodit zgjedhor, të cilat në fund fundit edhe pse sjellë një përmirësim në aspektin formal të ligjit zgjedhor, rezultatet e këtij ndryshimi do të varen shumë nga mënyra se si në tërësi, jo vetëm këto ndryshime, por ligji zgjedhor do të aplikohet. Dy ish drejtuesit e KQZ-s vënë theksin edhe tek reformatimi i këtij institucioni, ku sipas tyre përsëri kryetari do të zgjidhet me 71 vota në parlament. Vendimi i parlamentit që mandati i antarëve aktual të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ndër të përfundoj pak kohë përpara se realisht parashikon kodi zgjedhor për të përfunduar ky mandat, është për mendimin tim një zgjidhje e drejtë sepse i duhet lënë koha fizike Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të përgatisë zgjedhjet e qershorit të 2013-s. Unë personalisht jam kundër këtyre ndërprerjeve të mandateve në këtë mënyrë dhe kjo tregon në një lloj mënyre një mungesë deri diku të madhe përgjegjësie politike të gjithë politikës shqiptare apo të institucioneve që kanë përgjegjësi në lidhje me ndërtimin e administratës zgjedhore, por gjithsesi duke konsideruar prioritare atë që ne duam të kemi garanci për procesin e ardhshëm zgjedhor sa më të mëdha, besoj që deri diku ja vlente të vendosen në këtë mënyrë. Të dy ish-kryetarët e KQZ-s arrin në përfundimin se amendimet e bëra sjellin një përmirësim në administrimin e procesit zgjedhor, por ashtu si më parë, institucioni i KQZ-s dhe procesi zgjedhor në Shqipëri do të vazhdojnë të jenë nën presionin e politikës dhe vetëm vullneti të gjithë aktorëve në zgjedhje do të përcaktojë nëse do të kemi për herë të parë në vitin 2013 zgjedhje që i plotësojnë të gjitha standardet ndërkombëtare apo jo.